Fiori, mai me qik shanë thonë? A ty e ke moj. Nuk është kjo. Po ajo më është. Po nuk është pra kjo. Po lexoje më çfarë thotë. Shampo për kapeli seki. Po pra shampo për flokët thatë. Ajo është, për ty është. Po që për flokët thatë, me unë i lagë flokët.